Ky është 36 vjeçari Semir Meçani, arrestuar nga policia e Divjakës si personi dyshuar për përdhunim dhe dhunë fizike ndaj gjyshes së tij 89 vjeçare. Policia njofton zyrtarisht se Meçani u vendos në pranga me dy akuza, atë të dhunës për shkak të marrëdhënieve familjare dhe marrëdhënieve seksuale me të rritur në pamundësi fizike për të mbrojtur. Referuar kodit penal, ai rrezikon 12 vite burg, ndërsa nga hetimet paraprake, ai është përsëritës në krimin e përdhunimit. Disa vite më parë në Greqi, 36 vjeçari i cili njihet si alkolizuar, ka përdhunuar seksualisht edhe një kushërir të tijën në një kohë që ishte në një marrëdhënie bashkëjetese me një grua. Përpara gjykatës Semir Meçani pritet të dalë ditën e nesërme, ndërsa prokuroria e Lushnjës ka kërkuar ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg, jo vetëm të afërmit e 89 vjeçares, si motra dhe djali i saj, por edhe ajo vetë përpara hetuesve. Ka deklaruar se është përdhunuar për disa orë nga nipi. Fillimisht 36 vjeçari ka mohuar akuzat, por më pas është dorëzuar, duke deklaruar se ka kryer krimin e shëmtuar në kufi të një kafshe. Report TV mëson se shërbimi social në bashkinë e Divjakës është angazhuar për strehimin dhe ndihmën ndaj të moshuarës, e cila pasi ka lënë spitalin, është akomoduar në një qendër pritjeje. Ngjarja u bë publike një ditë më parë ku Ismet Meçani, njerëku i Semirit, deklaroi përdhunimin e nënës së tij. E ka regjistruar ke jo në emër ti, e ka regjistruar me emër tjetër. Do më thënë ai që ka përdhunuar nuk i ka që nënën tënde. S'ka lidhë gjë ku. Po ai që ka përdhunuar, po ta kishte gjyshen në vërtet, nuk e bënte këtë punë. Ja si thuhet. E moshuara rezulton sipas ekspertimeve se është dhunuar sistematikisht nga nipi i saj, ndërsa një ditë më parë është gjetur e gjakosur dhe e zhveshur në banesën ku jetonte prej disa vitesh në Grabian, ndërsa djali i saj i madh, Ismeti, kishte shkuar për disa ditë punë në qytetin e Fierit.